Nga qarkullimi që bëhet në këtë rrugë, po shkaktohen të lashe e kolona të mëdha. Krejt kjo për shkak të punimeve në infrastrukturën nëntokësore në zgjerimin e kësaj vije rrugore nga Gjakova drejt Pejës. Qytetarët po shprehen të revoltuar që po punohen në kohën kur ka fluks të madh të veturave. Kur vin të mërgjimtarët, vazhdimisht e lon veç kur vin ata, kallabllak i madh, kerre shumë, pluhun. Dikush tjetër fajson komunën për të llovin dhe për vonesat që po shkaktohen në komunikacion. Kushtetari kanë poet, ata ne të bojnë këtë zgjidhje se jo në këtë sezon, këtë gurë me në nga kuqi shto. Investimet infrastrukturore në këtë rrugë po konsiderohen edhe si keqpërdorime të buxhetit komunal nga asamblisti i lëvizjes vetëvendosje në Gjakov, Ngallnjem Dana. Kjo rrugë duhet, si kurse edhe shumë rrugë të tjera në Gjakov, do të hapen dhe riparohen, mbyllen, ndërtohen për të disa të herë. E kjo më së paku mund të themi që është keqpërdorim dhe keqmenaxhim nga ana e komunës, si për nga buxheti, si për nga projektet të tjera. Po për këto akuza, ka një përgjigje drejtori shërbimeve publike në këtë komunë, Shkomben Kastrati. Kanë fillu me punu me intensitet bukur të lartë, besojmë që punët e këtyre do të përfundojnë mbrenda 2 javë ose 3 javë deri tek ishe Minduraku, aty ku pritet të përfundoj rruga, zhrimi rrugës për Pej. Ndryshe, komuna Gjakovës është duke bërë investime infrastrukturore edhe në për shumë lagje brenda qytetit.